politika e ka liçitë veta dhe ata nuk mund të largohen nga skena politike pa vot. Ata do largohen atëherë kur ose votuesit e tyre nga brenda do t'i detyrojnë t'ikin nga sytë këmbët. Kjo do të kishte ndodhur shumë kohë më parë. Shqipëria nuk është vend normal. Sepse asnjëri prej tyre s'duhet të ishte sot. Edi Rama sigurisht që edhe mund të pronte sepse është në pushtet edhe inercia e pushtetit. Por në humbjen e parë, sigurisht që duhet të ikte dhe nga sytë këmbët. Kjo s'po ndodh në Shqipëri. Ç'a aspirojmë ne? Ne aspirojmë që këta që sot konsiderohen si dinozaur, duhet ta kenë nevojshëm edhe peshën e forcave tjera politike që do të marrin një rezultat. Ti je i sigurt që do marrësh një rezultat me 15 maj. Dhe sigurisht që pesha e tyre do dobësohet. Do janë dënuar ose të bashkëpunojnë ose të largohen. Ka që thjesht është. Pra ne po i ftojmë shqiptarët që mundësia, nëse ju jeni të mërzitur nga Edi Rama, Ilir Meta dhe Sali Berisha, keni një mundësi për t'i larguar. Votoni të tjerët.